Shef, se unë me ndonë një rast, dhe më thonë, në ka orë një rast, unë e munu dhe e këmë gjithë bashkë me ekipën time, e këmë gjithë një rast që dhe më në shtrajtu të tje dhe sot është në Shemir. Po. E këmë qështu i sprovu me është, me neve se unë të eftëm është Muhammed Turbedori, eftëm e Eduard Rëgjitje. Hajde, mama. Falemderit shumë që e pranuve. Falemderit të pete, ja. Falemderit që e pranuve se është një farë cikleti, u është me dollë life edhe me pranu, dhe me thonë që ka qenë i sprovumë dhe sot e asavdite ka orë dhe ka vizitu Hoxhën dhe është mirë. Po, shumë vështirë është. Po. Shumica e njerëzve i hikin, do me thonë. Kamera, sigurisht. Kamerave, po. Mamet, falimderit shumë që pranuve. Po, kërësia është e jemi, ja, që i erdhën në mision, do me thonë. Edhe, jam i knasht që jam të po edhe Hoxhën. Për... Bravo, sigurisht. Po kalojmë një herë direkt në temë se publiku ka qef me ditë çka qysh tek si e sprovu, domethënë cilat kanë qenë ato simptomat e fora që e ke zbulu vetën që je i prekur. Po pikë së pari mund të them se nuk e ndjesha vetën mirë. Edhe nuk isha ai person që kam qenë edhe më herët. Edhe fillova, domethënë ta testoj vetë vetën me leximet Kuranit, do me thonë një iksha edhe gjamiës edhe leximit Kuranit. Edhe do me thonë në gjeta numrin e Hoxhës edhe hina në kontakt me Hoxhën edhe i kalzova situatën se si e kam. Do me thonë ndjesha lodhje, pa gjumësien e kisha. Ta poshe do me thonë gjonat që të qme, dhe më po, ose ondrat qia, edhe ondrat qia, dhe më thonë shpesh ondrat qia shifsha, edhe deri sa hina në kontakt me Hoxhën, dhe më thonë, ishte gjendja jo e mire jemja. Po kur fillova, dhe më thonë, me bo rukje, me Hoxhën e nderum, atëre më ndryshua dhe situata jeme. Gjatë rukjes, gjatë rukjes Hoxha mi dha disa këshilla që do me thonë ti ledzoj sa ma shpesh Kuran të ledzoj edhe namazin mos me lanën. Edhe kështu fillova do me thonë me disa trajnime të Hoxhës, me disa tretmane tjera. Me sa tretmane e boti ma mirë? Ka pos shumë tretmane që i këna bo, disa seansa i këna bo me Hoxhën. Edhe në fund do me thonë, rezultati ishte i mirë. Shëqër, alhamdulillah. Thonë, shpesherë e hoqë, thonë që për shumë ta që janë prekur, menojnë që për njëkë dikush për masë, ose duke që janë, si janë vetë, se atë kanë duhet i Muhammed, për shumë po, si rastë. Po, gjithmonë, kur esha udhës vetë, do me thonë, e mendojshë se dikush është duke më dikë. Dikush i panjoshëm, për kur e këthesha kryen e disha që nuk është kërkush. Do me thonë edhe në ndëgjësha disa zona, si kur me më thonën, dhe ba një kesh dikujna. Shumica, shumica e tinve mendojnë sikur një hije është, zakonisht dikush për tinve thëtë se është një hije e zezë edhe më gjekë dhe më gjithkun. Dikush e vrenda më tonë si hije, dikush si, veç me ndjenja e din se është dikush mas ti. Po për shumët për publikën, në uqë sonë të se në di që e është pak fështirë, po për publikën dhe mund, cilat sure i këndën ju, dhe mund një sure shkurt, ta jetë me po publiku që dhe mund edhe shikus që po në ndjekin, që na nuk jena dhe më thonë që bojna se i rebur, por na i shërojmë njerës me ajete kuranure. Cilin ajete kuranure dhe më thonë mund me kënu njeri dhe më thonë sonë te, shkurtimisht me po që shërojë dhe më thonë me ata e. Prej ajetere dhe më thonë, posaqërisht për magjin ose për sehirat, janë ajetet posaqëm. Për botën e gjinve janë ajetet posaqëm. Mirë po ne mujna me risitu dhe më thonë një prej ajeteve për punën e sehrit. Po. Shumë, audhu billahi semin animin e shejatani rrajim, bismillahirrahmanirrahim, wa auhajna ina Musa an alqi asak, fa idha hiya talqafu ma yafikun, fa waqal haqqu wa batala, وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ فَغُلِبُوا هُنَالِكَ وَانْقَلَبُوا صَاغِرِينَ وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ
وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالَ آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ أَرَبِّ مُوسَى وَهَارُونَ Është një pia jetëve, ku e shë se ne i përseritëm, do me thonën, ulke, seherët, u sajgjën dhe magjistarët, ranë në sejshde, se sa ma shumë e përserit, do me thonë, a i personi, cili është i prekë, a i automatikisht janis e ka plonë, do me thonë, një shtrëngim, janis me u vedia, do me thonë, janis me vjedi, shtrëngon durt, posër ishtë durt edhe kam, të janis më musjel mancët, të të gati se u pi vedin. Cila sura është një pia jetëve, do me thonë, ku Allah ka tregu për magjin e Musës, Zakonisht janë zakonisht i gjigjen, domethënë janë ajete të ngjashme, janë 2-3 vende në Kur'an. Po. Po. Po thonë që domethënë njerëzit Kjo është sura Al-Araf. Po, Al-Araf. Muhammed, çu shekë zbuluti domethënë që domethënë nuk i gjen trup, apo tu ka ik gjini për trupin domethënë realisht, se unë kam dëgjuar që thonë domethënë dikujt ai dal për duhurë, dikujt ai për komën si më ia lëndu komën. Çu shekë ditë që të ka dal domethënë burr, si si e mo? Domethënë pas çdo seance Gjini nuk mundet me duru, do me thonën, edhe a i largohet, po ka mundësi me të këthy pra. Do me thonë, na i kena testu vetën paralelisht, do me thonë, se cilin njavë kena shku dhe të hoxha. Do me thonë, gjatë rukjes, hoxha i ledzoj kaj ajetit kuranore, edhe unë nuk, në fillim nuk më isha asë me i duru ato. Do me thonë, edhe isha pak ma i ashpër, do me thonë, nuk isha edhe vetë vetja, Në më thonë, nështë ka posë në raste që edhe kom fërë një gjuhë tjetër, që nuk e kom di që kam të bo, kam bo shenja me dur, kam thonë, unë jam fej tjetër, në më thonë, goja eme nuk e ka thonë, për e ka thonë dikush tjetër. Edhe aty, në më thonë, jam vërtetu që duhet pa tjetër me shumë seanca, më shëru me Koran. Në më thonë, të tana deri seancën e fundit e ke po që, kur ka lezu hu e gjaru, kje mon nuk e ndi, kur gjodë mon e kon mirë, realisht. Ka pos raste që hoxham ka lezu edhe 6-7 orë kuran, në më thonë, pa ndal heq. Pa ndal heq. Pa ndal heq, deri sa e ka bo të vetën, a ju ka lodhen, edhe dërzohen ata. Bo të gjinëve, në më thonë, po dërzojke. Ka raste për shamon dhe hoxh, mire përmeni Muhammedi që flasin gjutë tjetër për shamon. I ki një rast e interesant që ndi... Me indian, dikush, një gjen indian. Në kujtohet një rast, në më thonë, ato e Kur kam qenë në Gjermani, të lexu një grujës, a i burë ishte boshnjak, në dhe musliman, mi për gruja nuk ishte muslimane. Edhe kur i këndova asaj grujës, ato këshin jetu dikun në Amerikë, në Arizona, këshin jetu, po ishin këtu në Gjermani. Në gjatë leximit, do me thonë, a jo falë keni gjuhë, me të cilën asonin, kur këpto isha po, dhe a i burë i thëjkë, dhe ke unë, dhe ke një pak gjuhë në shpanishtë, dhe ke pak edhe gjuhë në Meksikane, një isha, Po, edhe gjuhë në shpanishtë në njështë, atëke, nuk është kjo gjuhë, dhe me thonë, gjuhë e tinëve, kjo me siguri ka qenë edhe gjuhë indiane, me siguri pasi që edhim, dhe me thonë, atë pjesën e Arizonës, kënë jetu shumë indiane. Me siguri, dhe me thonë, ka qenë, dhe me thonë, një gjinë i cili ka jetu në atë vend, edhe ka ditë, dhe me thonë, gjuhë në tinëve. Ka dhe rrasë të monë edhe kana që këndojnë rukje, unë e sonë të e kuftu, një edhe prekosuës, janë i huq, është i fushkosuës, me neve sonë të është huq, Besfort Berisha e ftuar me dorë të gjitë. Falinderit të që ire. Falinderit të juve, falinderit për ftesën. Kem të diskutu për rukjet. Edhe ju e një që dhe më thonë që frinjë